Më duket se Facebook na përgjon mikrofonat, por se di tamam. Të thot Jonka. Kur ka val muzike, përhapja e virusit është shumë e madhe. Seriozisht e ka kë? Të thot Jonka. Technology. Thonë që Bitcoini është pasim parash. Tallesh? Të thot Jonka. Të thot Jonka, programi më i ri për manjakët e teknologjisë dhe ata që s'ja thon fare. Mbroma, mbroma, mbroma dhe mirë se i takuemi përsëri në Top Albania Radio, jeni në shoqërinë e Jonkës dhe Wizit për të folur për teknologji ose për gjëra të cilat të janë dukur shpeshherë si të komplikuara, por thjesht ke qenë një shpjegim larg këtyre për të kuptuar tamam se cilat janë ato gjëra të cilat janë pjesë e përditshmërisë tonë sot. Sa thot Jonka edhe këtë të hënë për t'ju shpjeguar të ardhme konceptet të jetës moderne, siç nuk e kemi njohur ndonjëherë më përpara. Në këtë kontekst, sot flasim për e-sports. Ke parasysh, Wizo, që të kanë thënë atyre që nuk do të japi bukë ajo, ai Counter-Strike-u që luaja aty, jo ato lëra që luanim online, jo ato të PlayStation dhe njëra tjetër. Ja, erdhi dita që ajo jo të japi bukë, po të japi edhe djathtë madje, sepse nuk e keni idenë se sa lekë janë duke bërë çuna e goca mban globit, duke luajtur tashmë në mënyrë profesioniste, në mënyrë profesionale, këto sporte virtuale të videolojrave, pra që luajnë online, në kompeticione, në turnamente, në mënyrë edhe krejt independente me live streamet e tyre dhe shumë gjëra të tjera. Nuk e keni idenë shifrave marrë mëndëse. Për t'ju thënë pak për t'ju intriguar një çiçkës, në qoftë se industria e muzikës është, po themi, një, industria e filmit është 2, industria e videolojrave është një 5 apo 6, dhe po flasë kështu në termat të thjeshtë, sepse taman në shifra dhe në miliona dolarë, sesa në biliona dolarë, sesa ato prodhojnë në vit, do t'u thotë Jonka, do t'u thotë Jonka, vetëm pas pak. Sot do të flasim për e-sports, çfarë është sporti virtual, a do të futet ajo në lojrat olimpike apo jo, do të kemi për të folur taman për të punë edhe njerëz të fushës, sepse besojnë se jo ka çuna, të cilët janë tashmë, kanë në skuadrën e tyre zyrtare dhe luajnë në mënyrë profesioniste, duke krijuar dhe të ardhur nga kjo punë, duke pasur edhe një karrierë të shëndetshme në videolojra, siç janë Blink, e vetmja skuadër me stadion e nivelit profesionist të luajtorëve të lojrave e-sports, secilat janë pengesat të sezonit në Shqipëri, secila është e ardhmja e tyre dhe çfarë do të ndodhë me e-sports, çuna do na flasin tamam në mënyrë internacionale, por edhe në aspektin e Shqipërisë. Sot kemi një sondazh, i cili përsëri, si çdo ditë, ju pyesim mit apo e vërtet dhe flasim për përket PC-ve. Ekziston një postulat që thot kompjuterin duhet ta fikësh gjatë natës sepse ndryshe dëmtohet. Në faqen tonë Instagram, Top Albania Radio, ju mund të votoni aty nëse është mit apo është e vërtet. Do të kemi një personazh, dhe ish Ninja, që është një nga video gamers, një nga atletët më të famshëm, mund ta krahasosh për sa i përket fitimeve me pa frikë fare edhe me lojtarët e Real Madridit dhe me lojtarët e Juventusit dhe me të tjerë, sepse i biri botës në një muaj nxjerr të paktën gjysmë milioni dollar fitime vetëm nga të luajturit nga dhoma e gjumës së tij. Dhe kemi sigurisht edhe Team iOS dhe Team Android, dhe sot flasim për viruset. A është vërtet që njëra nga këto sisteme operative është më e sigurt se sa tjetra? Pra, ekziston ai miti, le të themi, që iPhone-i nuk kap kur viruse. Jo, nuk është tamam kështu. Po se çfarë janë të gjitha këto, sigurisht do të dëgjojmë pas pak. Do ta nisim me Red Hot Chili Peppers, se Wizi tashmë ka kuptuar që un kam një crush të pashpjegueshëm për tacunat. Me Give It Away, Eric themi për të shpjeguar se çfarë janë e-sports. Give It Away Now, dhe koncepti fantastik i Anthony Kiddins, për faktin që kur ty të plotëson diçka ose shikon diçka e cila do t'i jepte shumë më shumë kënaqësi dikujt tjetër, më mirë jepi atij. Ky ka qenë nga shpjegimet që faktën lideri Red Hot Chili Peppers ka thënë kur i kanë thënë që ç'është kjo këngë Give It Away, ç'do i japësh. Po flisim për e-sports sot, për electronic sports, tamam të shkurtuar, thjesht fare. Edhe E-ja zakonisht është e vogël dhe S-ja është e madhe, kështu shkruhet. Kur ta gjeni këtë të shkruar lart e poshtë, kjo është se çfarë do të thotë, që është një kompeticion i cili përdor vetëm video games, vetëm video lojrat. Tamam janë në format organizuara kompeticionesh, multiplayer video game competitions, tamam, pra janë lojrat të cilat luhen në grup me njerëz të tjerë, jo vetëm tekele do themi, dhe luhet midis lojtarëve profesionistë, edhe në mënyrë individuale, pra një kundër një, por edhe në formën e skuadrave, çka është një nga format më fitimprurëse të vetë industrisë. E kanë atjetër sigurisht që ti mund të bësh edhe streaming nga dhoma e gjumit nëse të do qefi. Okej, po flasim për një lloj kulture e cila i ka rënë të veta fiks aty tek dashuria e njerëzve për të parë se ç'bëhet në fund të ditës, se kush është duke luajtur. Po ta mani mend,
kur kemi pasur ato internetet e lagjes, dhe flasu edhe me çunat dhe me goca që po na dëgjojnë, shkonim zakonisht edhe pse ndoshta nuk do luanim ne vet, shkonim dhe shikonim se çfarë misioni ishte duke bërë shoku, shoku ngjitur ose ai më i shkathi apo më e shkatha e lagjes, se çfarë i bënin gjës në Counter Strike dhe e shikonin kjo dëshira, pikërisht kjo, ky element fare i thjesht është e gjithë baza ku bazamentohet i gjithë kjo industri marramëndse, shifrat e cilës shkojnë, nuk e keni ditë se sa lart shkojnë, se sa lek nxjerrin ato. Ka disa zhanera të video gameve në e-sports gjithmonë. Multiplayer online battle arena, dhe janë këto lojrat me battle me vrasje, si më thon kështu, nëpër arena zakonisht, ku ka arena të mëdha, stadiume të mëdha, të cilat në vend të fushës së futbollit apo të ekipazheve apo le të themi veglave të tjera që i nevojitet një profesionisti atlet për të performuar, kanë kompjutra dhe karrige dhe njerëzit lidhen me njëri tjetrin dhe luajn aty dhe ka ekrane gjigant ku të gjithë fansat rreth rrotullën e arenë mund të luajnë. First person shooter janë zakonisht këto ku duket vetëm dora e personazhit dhe shikohet pra këndvështrimi është nga këndvështrimi jot, le të themi kështu. Praktikisht siç është luajtur tradicionalisht kështu, më Counter Strike-u dhe luajt ngjashme të tilla. Ka Battle Royale, ku janë zakonisht të stilit Last Man Standing, njeriu i fundit që vazhdon të jetë gjallë, praktikisht Fortnite, Valorant dhe të gjitha këto lojra të cilat i keni dëgjuar lart e poshtë, dhe Real Time Strategy, që janë praktikisht lojra të cilat i krahasojnë shpesh njerëzit edhe me vështirësinë mendore, le të themi kështu, që ka edhe shahu, duke qenë ky edhe një nga argumentet kryesorë se pse edhe e-sports duhet të jenë pjesë të lojrave olimpike. Praktikisht janë ato lojrat që keni parë zakonisht League of Legends, Nine Dragons, e shumë lojra të tjera, Star World, StarCraft, ku ti duhet të krijosh në mënyrë super të shpejt këtë craftin tënd, këtë skuadrën tënde, lokacionin tënd, qytetin tënd dhe njerëzit luftojnë me njëri tjetrin aty, le të themi. Dhe kjo është praktikisht kategoritë ndryshme se ku mund të konkurrohet. Franchizat kryesor janë League of Legends, Dota, Counter-Strike, Valorant, Overwatch, Street Fighter, Super Smash Bros, StarCraft dhe sigurisht edhe Fortnite, kaq shumë i famshëm i këtyre kohëve të fundit. Kështu që në rast se shikon apo dëgjon fëmijën tënd që është duke luajtur një nga këto lojrat, mos e luaj. Mos e thuaj atë frazën vrastare që na kanë thënë prindit tan atëherë që nuk do t'japi lek ajo sepse ti nuk e ke idenë se sa lek do t'japi ajo. Momenti i parë, le të merremi shpejt me historinë, sepse sigurisht historia është goxha, ka goxha ndalesa, ka goxha, le të themi, ka goxha evente të rëndësishme gjatë periudhave. Por ama le të merremi disa nga momentet kryesore kur është konsoliduar tamam e-sports. Kampionati i parë fare regjistrohet në 1972-shin nga Stanford University për një lojë të quajtur Space War, ku Stanford University ftoi studentët e vet që të luanin përpara të gjithë audiencës një lojë, pra këtë lojë të quajtur Space War, dhe fituesi do të merrte jo më shumë se sa thjesht një abonim tek revista Rolling Stone e asaj kohe. Më pas, një moment shumë i rëndësishëm ka qenë diku në Kore dhe në mos gaboj në fillimin e viteve 2000, kur vetë qeveria e Koresë së Jugut, jo ajo e Veriut, ajo tash sa kishte ndaluar këto jeansat e ngushta ti Wizzy. Kështu që nëse ke plan shkosh në Kore të Veriut, jo gjinse ngushta. Ashtu, po flasim pra për momentin e parë të rëndësishëm të video game, të lojrave dhe të e-sporteve, siç pak a shumë i njohim tashmë. Pra kur të gjithë u futën të luanin një lojë, sepse në atë kohë, në fillim të viteve 2000, Korea donte të zhvillonte vendin e vet nga ana digjitale dhe po ofronte incentiva, le të themi kështu, për çdo industri apo biznes apo pjesëtar të biznesit që donte të krijonte broadband, pra lidhje, lidhje të transmetimeve live internet të çfarë do lloj forme le të themi, ti merr incentiva nga qeveria jote. Dhe në këtë mënyrë sigurisht që do stimuloj dhe një nga konsumet dhe një nga përdorimet më të mira të broadbandit dhe të lidhjes direkte, siç është në këtë moment, pra video gaming. Dhe StarCraft ka qenë një nga loja e parë fare që është luajtur në mënyrë masive, jo në një arenë, jo në një studio, jo në një dhomë, por në mënyrë online, në lidhje direkte nga vende të ndryshme të Koreas në atë kohë. Dhe ka luajtur gati gjysma e popullatës vetëm në vitet 2000. E sa mbrapa jemi me DJ Wizzy, ndërkohë që në 2010-ën pas shënohet si një nga momentet më të rëndësishme për sa i përket anës generale se si videolojrat arritën një nivel
që si shme nduar kur në njëherë, sepse në 2010-ën, jo dhe më video lërat, po për çfarë doloj konteksti tjetër, arrit të njërju që të bënte streaming nga dhoma e gjumës e gjumit të ti, me anë të një kamerë të vogël të si në lithet të kompjutri ti, duke ngarkuar ato videot ose ato videot live me njëherë në platformën në YouTube apo platformat të tjera që ekzistonin, për nga tjetër dhe për të bërë to video telefonatat, le themi, koncepti primitiv fare i Skype-it, dhe duke qenë se kjo lloj gjëje u krijua, pse të mos luanin edhe lojra në mënyrë në lidhje direkte në 2010-ën kjo. Në 2011-ën krijojm Twitch-in, që është dhe platforma njëkohësisht një nga platformat më të famshme se ku njerëzit takohen dhe mblidhen, dhe kjo ishte pikërisht ajo se çfarë ndryshoi në atë kohë. Duke qenë se le të themi deri atëherë nuk kishte një vend kryesor ku njerëzit mund të mblidheshin, thjesht duhet njihnin njëri tjetrin për të njohur me njëri tjetrin dhe për të luajtur, për të bërë një lojë nga njëri tek tjetri e jo më pasaj për të organizuar një kampionat. Ndërsa në Twitch ishte një platformë e cila dhe vazhdon të jetë, e cila ishte e përqendruar pikërisht tek kjo, tek videolorat e ndryshme dhe mundësia për të dhënë ty përmundësinë për të bërë streaming, për ta shfaqur këtë kompeticion në kohë reale, dhe çka revolucionarizoi menjëherë të gjithë industrinë. Se ku jemi tashmë me e-sports, vetëm pak fjalë po ju them dhe pastaj do flasim edhe më në detaje. Dota 2, që është një lojë nga këto me strategji, siç është Warcrafti, siç është League of Legends, 30 milion dollar prize pool ka në vitin e vetë. Price pool janë, le themi, pishina e çmimeve që mund të marrin lojtarët gjatë një kompeticioni. Në BA-ja, pra kompeticioni zyrtar i basketbollit në Amerikë, vetëm 20 milion e ka këtë, ndërkohë që Fortnite-i në vit ofron 100 milion dollar. Dhe këto janë shifrat 2019-s. Imagjinoje pak se çfarë është bërë gjatë kohës së karantinës, se mos harroni një gjë, të gjitha sportet u ndaluan gjatë kohës së karantinës. Por e-sports, jo vetëm që nuk u ndaluan, por u 700 fishuan, nuk e di, u multiplikuan në shifrat të çmendura. Do të shkojmë në pakës fare muzike, do të rikthehemi shpejt e shpejt. Flasim sot për e-sports, jeni në shoqërinë e Jongës dhe DJ Wizit, dhe pas pak do na bashkohet edhe Blink, skuadra e vetme e e-sports në mënyrë profesionale në Shqipëri. Yes, jeni në shoqërinë e Jonkës këtu në Ca Thot Jonka, ku do të takohemi çdo të hënë nga ora 8 deri në orën 10 për të folur për së ardhmen ose jetën moderne në mënyra të cilat ndoshta nuk e kanë shkuar ndonjëherë në mendje. Sot flasim për videolojrat dhe më konkretisht për e-sports, për sportin profesionist video gaming, dhe pse, duke listuar kështu disa arsye se pse është më mirë, e ripërsëris për disa të herë këtë punë, është më mirë që çunin apo gocën ta lësh dhe ta futesh në një kurs Fortnite-i ose Call of Duty ose Counter-Strike-u, se sa ta çosh në një kurs kështu për futboll, sepse plako mund të bëhet milioner vetëm nga dhoma e tij e gjumit. Okej, po flisim për industrinë e video gaming dhe për diferencat midis filmit dhe muzikës. Atëherë, industria e muzikës, që padyshim është një nga industritë më fitimprurse, jo më kot edhe çdo lloj individi tashmë ka interes që të shfaqë një këngë të tij në YouTube, sepse pa rëndësi ka nëse di apo jo të këndoj. Në vitin që shkoi, me sa duket, ka arritur të grumbullojë diku tek 23.1 bilion dollar në vit. Ndërsa industria e filmit ka grumbulluar në shifrën në vitin e vetë më të mirë, le të themi, sepse, okej, okay, ky vit i fundit që lan pas nuk ishte viti saj më i mirë, sepse edhe kinemat patën goditje gjithë të madhe, 136 bilion dollar arriti të grumbullonte në 2018. Sa thua ti, Wizi ka grumbulluar i gjithë industria e video gamesave, e video gaming në 2020? Pa ardhur fare pandemia. 152 bilion dollar plago, që ka, le të themi, në një harë kohor shumë pak kohë ekzistence se sa kinema edhe muzika. As 20 ose qameti 30 vjet ka që ekziston në formën e vetë të mirë organizuar, le të themi, dhe deri tashi ka arritur një shifër të tillë, dhe në fillim të 2020-s kjo, pa mos ngatrojmë gjërat, pa hyrë ende pandemia, në një kohë kur të gjithë e kemi menduar ta blejmë një PlayStation, të gjithë e kemi menduar ta blejmë një kompjuter, se ça do bëjmë, o vëlla, karantinë, do rrim brenda, do luajmë një lojë këtu, një lojë aty, dhe mos harroni që Call of Duty, unë jam shumë i bindur që të paktën 3 nga 5 shokët e tu ose shoqjet e tua e luajnë atë Call of Duty. Ndonjërin çik më pak, ndonjërin çik më shumë, dhe kjo është thjesht fare statistika e rritjes, dhe se ku është tashmë në periudhën e pandemisë bota e videolojrave, dhe çfarë thotë kjo pasaj për mënyrën se si gjërat do të zhvillohen. Ka një arsye të vetme
sepse e-sports kanë shpërthyer. Dhe ajo është pikërisht shikuesit. Shikues dhe shifra marramëndëse të çmendura shikueshit. Shikuesish. Sepse sigurisht që mënyra se si edhe kompeticionet e tjera sportive e krijojnë ekzistencën e tyre ose e suportojnë, le të themi, nga ana ekonomike nëpërmjet fansave, sigurisht, duke shitur atyre merchandise, duke shitur atyre objekte të skuadrës, duke i mbajtur aty ngulur pas ekranit, pra me pak fjalë, duke shfaqur reklama atyre. Por nëse sporti tradicional apo një event nacional ishte i kufizuar, le të themi, në katrorin e atij stadiumit dhe më pas në kontrata ekskluzive transmetimi në TV të caktuara dhe pasaj pjesa tjetër ishte pirateri, tashmë me anë të internetit ti mund të jesh duke luajtur në Kamës dhe ai tjetri të ndjen nga Brazili. Çka do të thosë, nuk ka kufizime për numrin e biletave apo për shikueshmërinë. Okej, okay, eventet caktuara pasaj kanë ato specifikat e veta. Por le të themi kështu që mjafton ai shikimi jot, ai tek klikimi jot aty dhe ka një rëndësi marramëndëse. Çka tregon në fakt edhe se sa rëndësi ka shikimi jot edhe në të gjitha ato planet, gjërat, materiale që nuk të pëlqejnë sa herë që shikon median apo të vënë apo radhën me njërin tjetrin. Atëherë, po flasim për një vizibilitet goxha të madh të kompeticioneve dhe alternativa të frikshme, sepse në rast se futbolli ka disa data të caktuara ku ndodhin kompeticione të më të rëndësishme dhe ka një sër skuadrash të cilat ndeshën me njëra tjetrën në disa data të rëndësishme, në botën e videolorave ka shumë alternativa sa vetëm ato pak lojrat që ju përmenda pak më parë janë, le të themi, nga më kryesoret, por mos harroni që në një botë ku njerëzit janë të lirë dhe le të themi janë divers në mënyrat nga më të frikshmet, ka alternativa nga më të ndryshmet për gjëra që nuk ja ka arritur ndonjëherë mendja. Dhe mënyra se si ata mund të krijojnë të ardhurat e tyre ka fort të tilla. Do i shpjegojmë sapo do dëgjojmë një çik të këngën dhe erdhëm shpejt shpejt. Wiz, nuk e ke dance më bën kjo këngë mua plako. Kufjet në vesh, skateboardin, rrugëve bosh të Tiranës, sidomos mas orës 10 tashmë. Dhe këtë këngë në vesh nuk e ke dance se ku shkon njeriu, edhe në Kaliforni shkon me mend të paktën. Me mend dhe nga dhoma e gjumit, njeriu sot mund të krijojë një karrierë të vërtetën, krejtësisht të suksesshme dhe madje goxha fitimprurse në rast se interesohet dhe shkon të bëjë një karrierë profesionale në video gaming, ndryshe quajtur dhe e-sports, që është dhe tema kryesore e Ca thot Jonka sot. Sot flasim për e-sports dhe faktin që ka ndryshuar goxha gjërat. Nga i momenti kur deri dje na thoshin që nuk do të hapi buk kjo gjëja, kjo ndeshja në Counter Strike që duke bërë ti sot, deri në momentin që ne sot kemi FIFA-n dhe shtete si Anglia për shembull, të cilat kanë ligat e veta zyrtare në e-sports. Praktikisht është Premier Liga e cila ka skuadrat e veta në FIFA. Na të luajnë FIFA që luajnë në PlayStation, po pikërisht aty. Tashmë Premier Liga ka skuadrat e veta me lojtarët e vet zyrtar. Si më qen FSF-ja të ketë skuadrën e vet zyrtare në FSF, në FIFA. Kaq serioze janë duke bërë gjërat. Nëse nuk ju bind kjo, janë universitetet në Kinë të cilat tashmë mund të t'japin një master në gaming. E nëse s'të mjafton kjo ti, Wizi, janë universitetet që sot, universitetet në përbot, japin bursa të plota për të pasur ty pjesë të skuadrës së tyre zyrtare. Siç e fiton të dje bursën njeriu në universitetet amerikane nëse luante futboll mirë, sot mund ta fitoj nëse luan Dota mirë, nëse luan Counter Strike mirë, nëse luan Fortnite, nëse luan lojë ndryshme. Domthon, për sa i përket titujve nuk jam fort i sigurt, por pra nëse ti je një gamer, le të themi. Sa përket mënyrave të grumbullimit të parave, ju tham, janë ato kampionatet, janë sigurisht të sponsorizimet me anë le themi të kompanive të ndryshme të cilat ofrojnë që nga kleringu deri edhe tek edhe tek shifra monetare, por janë nga ana tjetër dhe një aspekt shumë i rëndësishëm në momentin kur njëri nga anëtarët e skuadrës apo një video gamer, një lojtar profesionist i lojrave bëhet një yll, le të themi, ka mundësinë e tij që të shkojë në Twitch, të shkojë në YouTube Gaming, në Facebook Gaming dhe të bëj eventin e tij, duke ftuar njerëz të ndryshëm të luajnë ose duke thjesht luajtur, duke mjafton që të luajë dhe nga vëmendja që ai do të gjeneroj, pra nga viewsat që cilat do të rriten, do të fitoj lek. Por praktikisht imagjino sikur Cristiano Ronaldo të shkojë në orën 3:00 të mëngjesit dhe thotë do bëj një ndeshje tash. Ku do i gjente njerëzit e tjerë? Ndërkohë që Ninja, që është një nga më të famshmit në botën e kësaj industrie, futet dhe thotë unë do të luaj filan lojë në filan orë, futuni dhe më ndiqni. Dhe çfarë do orari, në çfarë do lloj orari që ai ta bëjë atë punë do të ketë ndjekës, sepse mos harrojmë edhe një herë atë që folëm pak përpara. Mënyra se si mund të shtrihet ky lloj eventi në këto kohë tashmë është përtej stadiumeve tradicionale që është luajtur një sport i caktuar.
Dhe ka sigurisht fansa të çmendur skuadrash. Pak përpara po flisja në fakt edhe me çunat e Blinkut në lidhje me momentin e parë ku un jam ndeshur me këtë zjarrin që fansat kanë. Takoj një mik, një djalë në Rom, i cili ishte nga Brazili, dhe më thotë që kishte bluzën e tij, siç mund të ketë dikush bluzën e kombëtares, të Dota 2-shit. Sepse në Brazil nuk e keni idenë se çfarë bëhet sa i përket video gaming. Dhe kur mora vesh edhe Petronas edhe Mercedes-Benz kanë investuar në video game dhe kanë skuadrat e tyre zyrtare në Dota 2. Petronasi. A kupton çfarë është duke ndodhur, Wisi? Është praktikisht është tamam siç ka GP Juventusin apo siç ka, nuk e di kush ka PSG-n, se nuk kanë interesuar ndonjëherë futbolli, më më shumë tek video gamesat. Dhe Për t'ju bindur edhe më shumë, ka njerëz të famshëm si Michael Jordan dhe Drake, të cilët kanë investimet e tyre në industri. Dhe më saktë fare, Drake-u është një personazh shumë i njohur në këtë botë, le të themi, dhe nuk është i vetmi këngëtar, një tjetër reper i quajtur Logic, po ai Logic-u për ju që e njihni, i cili ka thënë që do e lër tashmë karrierën e tij të muzikës dhe ka në plan që t'i futet me kokë dhe në mënyrë serioze industrisë së video gaming, sepse i biri i botës ishte shumë i suksesshëm sa i përket go-kartit. Bënde koncertet e veta dhe i ftonte edhe njerëz ose artistë me cilin do të bashkluante, të luanin go-kart. Dhe me të parë që kishte goxha vëmendje nga kjo punë, tha unë lash muzikën, nuk do merrem me muzikë, do bëhem një full-time professional e-sports player. The Players Lounge është një moment shumë i rëndësishëm për cilin do doja që ta keni vëmendje, të gjithë çuna që luani Call of Duty, e luani kështu lëra të tilla. Duhet sugjerohet i hidhni sy kësaj faqe, se luani që luani në mënyrë krejt amatore dhe në mënyrë kështu krejt për qef, just for fun. Players Lounge është një nga këto platforma të cilat ofrojnë që të bësh pjesë e kompeticioneve dhe fitosh $10 tu, $10 aty. Këtje, nesër mund t'jesh talenti i ri i kësaj pune, dhe një gjë që është edhe më rëndësishme, kjo lloj pune, ky lloj sporti nuk ka mosh. Nëse në një sport tradicional vin të 35-tat, çamedit të 40-tat dhe ti skarcohesh, në e-sports nuk ka mosh. Dhe padyshim kjo është një nga arsyet kryesore pse un ua sugjeroj të gjithëve që ta provojnë së paku një herë, se nuk i dietar, mund të jetë talent i pasbuluar. Rinse and repeat, kënga që do dëgjojmë tash, për zgjedhje e Wizit. Ju jeni në shoqërinë e Jonkës, këtu në Tathot Jonka, pas pak do të hyjmë në lidhje direkte edhe me çunat, madje do kemi këtu në sport, në studio çunat e Blink. Do të kemi Olgerin, i cili është menaxheri i kësaj skuadre, për të kuptuar ju se ku është edhe Shqipëria në këtë drejtim, por edhe ku është edhe gjithë bota. Ashtu pasi, jemi rikthyer prapë këtu në Tathot Jonka, do të na gjeni çdo të hënë nga ora 8 deri në orën 10 për të folur për koncepte, jo vetëm të teknologjisë, por për mënyrën se si e tashme është duke ndryshuar në mënyra të cilat ne nuk para i ndjejmë, dhe duhet dikush si Jonka që të vi tua shpjegoj këtë. Sot e kemi kapur me e-sports, me sportin elektronik, nëse mund ta përkthejmë tamam. Do flasim për të luajtur në mënyrë profesioniste, video gaming, dhe padyshim që ka kjo lloj industrie dhe yjet e veta. A ka yje? Ka yje pafund, po nuk do hyjmë asaj pune sepse do donim fort që edhe t'ju mbanim në lidhje, edhe juve që jeni duke dëgjuar dhe që ta kuptoni tamam se për çfarë bëhet fjalë. Dhe sigurisht që edhe sot ne kemi një personazh për t'ju frymëzuar, si çdo mbrëmje, duke marrë një personazh dhe duke treguar pak a shumë për gjërat kryesore të jetës së vet dhe për t'ju thënë nga ana tjetër se ai fëmia jot, i cili luan nga dhoma e gjumit, mund të jetë nesër ninja i radhës, sepse ninja është emri i personazhit që kemi zgjedhur për sot. Sigurisht që ai nuk quhet ninja, por ky është emri që ka zgjedhur për të luajtur, sepse kjo është një nga rregullat ose një nga pjesët e komunitetit ku ti shkon dhe ke një alias tëndin, ke një personazh të krijuar, ke një emër tëndi, një username. Siç e shkruani më tepër, "Oh Wizy, si ke pasur emrin Counter Strike kur ke pas luajtur?" E mban mend? Nuk e mban mend, ha? Ja. Mos gënjeve. Po ke luajtur Counter Strike besoj, apo jo? Po si e ke pasur emrin, nuk e mban mend, ha? Un mbaj mend që kam pas një emër krejtësisht idiot, Kasapi, se që kam pas një kështu, njerë një El Gringo Loco, po që nuk bënim atyre me qunat. Dhe këtë djali quhet Richard Siler Blevins, i 91-shit, pak asfare në i masë se unë i biri botës, por me aliasin e ti online të quajtur ndryshe Ninja. Është një djali cili është një streamer, tamam, por një professional gamer, një djali nga Amerika, dhe të that goes without saying. Luan në Twitch, në YouTube e në çfarëdo lloj platforme dhe kjo është një nga mënyrat kryesore se si ai arrin të bëj të paktën 6 shifra
pra gati gjysmë milioni dollarësh çdo muaj, vetëm duke luajtur nga dhoma e gjumit të tij. Ai ka qenë në vitin 2009 për herë të parë kur vendosi që të largohej nga shkolla e tij dhe të talinte futbollin, sepse luante futboll në atë kohë, dhe të futej të luante për Halo 3, dhe vash mori goxha fam, sidomos kur në 2017 vendosi që të futej tek Fortnite Battle Royale, që ishte njëkohësisht dhe viti kur Fortnite-i gjeneroi goxha vëmendje dhe mori dhe goxha shikueshmëri, jo vetëm nga fëmijët që luanin, por edhe nga njerëzit profesionistët. Dhe një nga eventet më të rëndësishme ka qenë në mars 2018, kur ai luajti Fortnite së bashku me Drake, Travis Scott dhe një personazh tjetër cilin nuk e njoh. Po mjafton këta të dy për të treguar se sa e rëndësishme është, pra, se sa influence ka, sepse okay, Drake-u dhe Travis Scott-i munden edhe të luajnë për qefin e tyre nga dhoma e shtëpisë. Por kur ti ke një biznes kaq të fuqishëm, njerëz të tillë të fushës së zbavitjes i gjurmojnë këto gjëra dhe të jeni të bindur për të punë. Dhe kjo bëri që i biri i botës sot e kësaj dite të ketë mbi 16 milion ndjekës, duke bërë atë njeriu më të ndjekur në Twitch, në kanalin e tij, që nga prilli 2021-shit. Sa i përket jetës së tij të parë, jetës së viteve të para, ka qenë thjesht një djalë i cili është rritur në zonat urbane të Chicagos. Bëri shkollën e vetë, dikur tha që unë nuk dua të bëj një profesion pra nga këta konvencionale serioze, dua që të jem një video gamer profesionist, dhe u fut kështu në turnamente dhe u bashkua pasaj edhe me organizata profesionale. Në një kohë që edhe le të themi industria ishte në fillimet e veta dhe ende nuk ishte krijuar, ende nuk ishin krijuar këto team owners ose këto kompani të cilat kishin skuadrat e veta. Ai ka luajtur për disa team owners të ndryshëm, nga Cloud9, Renegades, Team Liquid, Luminosity Gaming. Emrat cilët unë s'ja kisha iden, po lexoj që t'i dini për ndonjë që është i thekur i kësaj pune. I famshëm për PUBG-n. Pra do lojën që luajnë çunat dhe ulen te lokali i lagjes dhe ka secili nga i telefon dorë PUBG-n, atë lojën që luajmë edhe ne sot, i famshëm në këtë platform, e më pas kaloi nga kjo tek Fortnite-i, e aktualisht në momentin që flasim luan çfarë ti doj qefi. Arrova t'ju thoja që ai eventi me Drake-un dhe Travis Scott-in arriti të kishte, gjatë kohës që ishte duke u shfaqur për turnamenti, pra live, njerëz diku tek 635.000 ndjekës. Shifra të frikshme. Dhe po flasim për një djalë i cili sot, sipas statistikës së fundit, arrin të gjenerojë gjysmë milioni të ardhurave në muaj. Ai ka pasur kontratat e veta së pari një herë me Twitch-in, por më pas u largua duke shkuar tek Mixi i Microsoftit, duke qenë se edhe Microsofti sigurisht ishte një kompani, një nga ato kompanitë big tech, le të themi, do i shtrinte dhe ajo tentakulat e veta në industrinë e sportit, krijoi një platformë të vetën të quajtur Mix. Mix ose Mixer, mos gabosha, e më pas djalë u largua nga kjo sepse vetë platforma umbyll, duke i mbaruar edhe kontrata kështu dhe krejtësisht i lirë për të shkuar ku ti donte qefi. Ai u fut në Twitch vetëm to kohët e fundit, duke firmosur kështu një kontratë disa vjeçare dhe duke luajtur vazhdimisht ende sot e kësaj dite vetëm nga dhoma e gjumit të tij. Ai është tashmë një celebrity i cili është faqur në boll seriale të famshëm të Amerikës, nga Family Feud, nga Celebrity Family Feud dhe në shumë vende të tjera. Dhe nga ana tjetër, një nga rritjet më të mëdha është fakti që në ESPN Magazine, që është revista më e famshme e sporteve në Amerikë, në 2018, në shtator 2018, i biri botës ishte në faqen kryesore të kësaj reviste. Dhe kjo është padyshim një fitore për vetë Ninja-n, por edhe një fitore për të gjithë industrinë e video gaming, e cila nuk e di a thash pak përpara, por ka që në 2017 që diskutohet se do futet në lojrat olimpike dhe me shumë mundësi, siç po e flisja pak përpara edhe me Olgerin, do futet se janë kaq shumë njerëz që ndjekin, të cilat se cili klikim, se cili ndjekje e tyre përkthehet në para. E do i thon jo ata të lojrave olimpike këtyre parave. Sigurisht që ka nevojë për rregullimet e veta, ka nevojë për ato rregullat e veta, ka nevojë për le të themi strukturimet e veta, por do të vijë një moment që do t'i shohim në lojrat olimpike edhe e-sports. Përderisa është shau aty në lojra olimpike, ti Wizi si mund mos jetë e-sports. Do të shkojmë tek Purple Disco Machine, do të rikthehemi pas pak për të folur edhe se çfarë bëhet në Shqipëri në lidhje me e-sports. Si mund të jetojë njeriu, si mund të ketë një full-time job, një punë me kohë të plot, thjesht duke luatur Counter-Strike. He, perëndi.
Okej, vazhdojmë tjeri cek, ca thot Jonka këtu në Top Albania Radio, çdo të thonë nga ora 8 deri në orën 10 do të jemi së bashku për të folur për konceptet të teknologjisë ose për mënyra se si jeta është duke na ndryshuar kështu poshtëhundës dhe ne ende nuk jemi ndërgjegjësuar. Po flisim për e-sports, për sportet elektronike dhe për faktin që janë tashmë një profesion. Dhe nga ana tjetër ju folëm edhe për për skuadrën Blink, që është skuadra e vetme në këtë zhanër në Shqipëri dhe për vështirësitë me të cilat për fat të keq si në çdo fushë tjetër pionere në Shqipëri, njerëzit përballen. Po, ju kemi pyetur nga ana tjetër edhe tek faqja jonë zyrtare në Instagram, në Solvay Radio, në lidhje me sondazhin e ditës së sotme. Mit apo e vërtet, PC-n, kompjuterin duhet ta fikësh gjatë natës, ndryshe dëmtohet. 46% për jush ka votuar mit, ndërsa 54% për jush ka votuar e vërtet. Do vjen keq të zgjënie ju të dytëve, sepse në fakt ky është një mit. Kur u prezantuan në fillim fare kompjuterat, hard drive-et ose ato vendet ku ruheshin memori, sepse është praktikisht pjesa më e rëndësishme e një kompjuteri, se të gjitha të tjera mund të zvendësosh, por aty është vendi ku lokalizohet ose ruhen të gjitha të dhënat e tua. Hard drive-et e para fare mund të prisheshin shumë kollaj, por me këto pajisje të reja, me këto kompjuter të reja, me SSD-n e me të gjitha arkitekturat e reja të mënyrës së ruajtjes së informacionit, nuk është më e nevojshme. Me kompjuterat kontemporan dhe me këto hard drive-et kontemporan janë shumë më të forta. Dhe nuk ka nevojë që ti ta fikësh atë kompjuterin sa herë që do e lësh dhe do shkosh t'ia futësh gjumit, sepse për më tepër kompjuterat e para punës një herë janë të mbështetura për në këtë arkitekturën e re, por nga ana tjetër kanë opsione pafund për të kursyer energji, për të fikur në mënyrë automatike ose për të shkuar në atë sleeping modin i cili ofron që kompjuteri, laptopi në të rast të konsumoj fare pak energji sa për të mbajtur gjallë dhe ndezur ato projektet vitale dhe për të reaguar ty me njerë sa për të shtypësh butonin për të rikthyer përsëri të zgjuar me gjumi, dhe të mos e përdorin, le të themi, hard drive-in ose mos e përdorin ato pajisje ose ato pjesë të kompjuterit të cilat nuk janë në përdorim, le të themi. Pra praktikisht kompjuteri e kupton shumë mirë që ti nuk je duke përdorur dhe ka proceset e veta për ta ekonomizuar këtë energji. Pra praktikisht laptopin, kompjuterin nuk është të thonë që ta fikni. Tashi, vetëm në rastet e veçanta kur mund të ndodhi në një shukol po e energjisë elektrike, se po flisnim pak më parë me Olgerin për faktin që çunat luajnë në mënyrë profesionale në kampionate internacionale dhe në një vend si Shqipëria ju ikin dritat në mes të ndeshjes. Imagjino pak. Ndërsa një tjetër diskutim për ditën e sotme ka të bëjë me Team iOS versus Team Android, dhe një nga pikat kryesore sepse shitet një iPhone, padyshim është fakti që një mit, një besim ekziston në popull që një iPhone nuk merr kur viruse. Është kaq e pavërtetë sa s'ka ku të shkojë, sepse vetë mënyra se si është ndërtuar një aparat është plotësisht i hakueshëm, mjafton që ai personi keqbërësi nga ana tjetër të ketë një nivel të caktuar. Ndryshimi midis dy sistemeve ka të bëjë me source-in, me burimin e vet. Androidi është një platformë open source, praktikisht të gjithë mund ta shohin pra kodin e vet, mënyrën se si është i formuluar ky sistem, dhe mbi këtë sistem ata të operojnë dhe të krijojnë alternativat e tyre. Pastaj sigurisht që tek Samsungu, tek këto kompanitë mëdha, sigurisht është Google-i që i licencon atyre dhe kanë një sër rregullash që do të ndjekin, ndërsa ne të tjerët që krijojmë një aplikacion duke bazuar tek arkitektura e Androidit, jemi third party creators ose developers zhvillues të tjerë, të cilët thjesht e kopjojmë këtë kod, dhe kur ky kod është visible dhe publik për të tjerët, është fare thjesht që ti të krijosh një virus që mund ta dëmtojë këtë sistem. Por kjo nuk do të thotë që Google-i apo Androidi nuk ka sistemet e veta të fuqishme, goxha të fuqishme të sigurisë aktualisht. Ndërsa nga ana tjetër Apple-i është një sistem shumë herë më i mbyllur, dhe kjo është një nga arsyet sepse e preferojmë kaq shumë, sepse ka mure. Apple-i në këtë mënyrë, duke mos e treguar për botën se cilat janë source code, se cilat janë kodet e burimit të veta, ofron që të ketë shumë më shumë monopol drejt produkteve që të shet, qofshin këto edhe pajisje, qofshin këto edhe thjesht software, qofshin këto programe. Dhe kjo e bën atë që për publikun e gjerë të jetë më e vështirë dhe më e limituar sasia e virusave që mund të krijojnë. Kaq. Dhe kaq për sot, nga tjetër. Folëm për e-sports, javën tjetër sigurisht që do flasim për diçka krejt tjetër në lidhje me teknologjinë gjithmonë. Jon këndo e gjeni këtu çdo të hënë nga ora 8 deri në orën 10 të mbrëmjes gjithmonë së bashku me Wizin për të shoqëruar edhe me muzikë të mirë me qira fjala, po e futi këtë me Wizin se do ikim tash. Jan Imagine Dragons dhe Whatever It Takes nga Jonka. Natën e mirë të gjithëve. Më duket se Facebook na përgjon mikrofonat, por s'e di tamam. Ta thot Jonka. Kur ka val muzike, për hapje e virusit është shumë e madhe. Seriozisht e ka kë? Ta thot Jonka. Thonë që Bitcoini është pasim parash. Tallesh? Ta thot Jonka. Ta thot Jonka, programi më i ri për manjakët e teknologjisë dhe ata që